10 vite më parë shkëlqimi islam ai mbeti i paralizuar për të mos ecur më. Që prej asaj dite e deri më sot, trupi i tij ka pësuar deformime të mëdha. 19-vjeçari thot se ditën që nuk eci më, ende e ka të memorizuar. Ishte tu e cë rrugës, e në ullëm rrugë, e në sën grita ma, me dhim që në gjojnë. A i ka një ndër si të gjithë mushatarët e ti, dhe shpresat ende nuk i ka shuar. Endra ime me madhe, të cë nësi gjithë smitë e ti, që gjithë shoket. Këm pasër dëshirë të ba, futbolistë, këm pasër dëshirë, më shkurë më shkallë, për së me cë datë në, së më këm shkurë më shkallë. Për të kujdeset nëna, dhe pengu i ti më i madhë është familia. Shpreson që nëse një ditë do të shërohet, do të punoj për t'i ndihmuar ata. Të qërëm në kam të ndihmoj familje, patët mësi e më ndihmoni, më banë në i vizit. Shpresat se djali i ti mund të shërohet si ka humbur as nëna e ti, Feride Islamaj e thotë se i duhen para për të quar të mjeku jashtë vëndit. I e të rritë të defimum, ka që e më mirë. Që të hecë rrugës në ullë, tha, su në hecë më, tha, se su në hecë më, tha, su në gremë. Mëve ma grente, unë e deta grente, su grente, në gili, i bë viziten, të tha, distrofi më skolere. Anë, me këto, më lekëta të quni, ma, me drita, me uj, shtetën të mëni me uj, nuk qime e qitë për djerlin, që të shofë minjër. Në vëjë më thëmë se fjellë ma si tja shtetit se i qumë në letret në qenë Francë, analizët a djelit. Ato në thënë në si në nuk i bëjmë vizit pa i bëjmë analizat në. Po për s'kimi shpresën e kam se dhe të shërohet, po zëtë e kanë dhe ju në shtimë, për të kështë pa të bërë një analizat pa të qefëm. Kjo familje në kodër të kuqe në Babru jeton vetëm e kempin e djelit, e ndimën më të madhe e kam pasur nga njerëzit.